Po, unë e pranoj, unë e pranoj që mund të jetë logjika që në mëngjes që ka fluks ne I heqim, to I vëm dhe I heqim, se kemi problem. Po s'ka asgjë gjë tani në darkë se këtu nuk pengohet asnjëri për të kaluar. Realisht pengohet. Kjo është absurdizike dhe është përdorim nga të gjithë. Dhe nuk mund të thuhet kjo natën do kufizohet, në ditën do qëndrojë. A është për përdorim nga të gjithë. Është edhe për mua, edhe unë jam të gjithë. Pra unë kam të drejtë të rri këtu. Nuk kemi publika e përgjithshme. Pra ne jemi individ e tjerë. Shikon, unë të siguroj që nuk ke të drejtë. Unë I heq, nuk është problem rri në të ftohtë, po nuk ke të drejtë. Ligjërisht s'ke, pra dale, po më the nenin për katës, më thuaj nenin, thot neni kaq, e ndalon këtë gjë dhe unë do t'jap të drejtë. Unë po të them ligjërisht s'ke drejtë, ti do I heqin. Po ligjërisht nuk e të drejtë. Po them ligjërisht. Po nuk e më thuaj nenin. Më thoni ju neni që lejon vendosjen e Po, kushtetuta e Republikës Shqipërisë më jep mua drejtën absolute që të shpreh mendimin tim lirshëm pa u kufizuar dhe pa cënuar dikë tjetër. Absolutisht nuk po të ngacmon, nuk po të absolutisht asnjëri që ti të shpresh lirshëm. Po s'du të bëj konflikt, realisht du të bëj konflikt. Ta them me shpirt. Po them dhe unë që kjo është publike dhe po është ku mund ta vëmë? Nuk di ku mund ta vësh këtë, mund ta vësh në hapësira private, por nuk e di ku mund ta vësh. Po jo. Tani për sa kohë jemi normale, ne kemi njoftuar se nuk do të njoftim. Për protestë. Dhe kjo është pjesë e protestës. Po, që na takon me të lutem edhe një herë pjesë e protestës që ju të ngrini këtu. Ngrini të çadra. Nëse keni tek këtu. Po këtu çadër, po këtu PD-ja ka ngrit çadër, ka bllokuar gjithë bulevardin. Dakor? Po PD-ja këtu ka bllokuar gjithë bulevardin. Si të lutem, pse ata janë një sekond, do ta heqim, po dua dhe të më bindesh se unë jam qytetar I barabartë I kësaj republike. Unë paguaj taksa që merr rrokti. Kjo është pak po e sigurt. Tani edhe unë këtu jam në Shqipëri. Edhe unë po të flas me shumë kulturë. Tani unë po them. Po thoni që meqense Partia Demokratike dikur ka qenë parti e madhe, mund të bllokonte edhe bulevardin me çadër. Ndërkohë ne nuk mund të bllokojmë 3 metra katror për të fjetë vajzat në darkë. Kjo nuk është e drejtë. Të lutem. E heqim vetëm, ç'kemi se vetë. E kemë orar. Po pra, po mos u lut fare se heqim ne, po. Po një sekond. Se s'ka se bërsi me qetësi ç'ke. Na lini kohë të sqarohemi, ju lutem. Te unë po flas me shumë. Ne negociat ka një të parë, jo dy të parë, po pushtet është shumë 3 të parë. Dalë, I kanë. S'ka më me qetësi çap, mos ma thuaj me kompetenca ashtu, se po ma the ashtu pastaj nuk shkon. Se në fund ditës ti duke bërë detyrën, bëj detyrën siç takon me ligj. Më jep çik ligjin që të më thua mua ta heq këtë tani. vendime. Më jep një vendim, më jep ligjin. Po ti do ta bësh me arbitraritet, ti mund ta bësh o ti dhe mund më arrestosh mua. Jo, mo çadër nuk e marr, ne heqim vetë çadrën ne. Okej. Heqim vetë mos ka lidhje. Çfarë do marrë? S'jam problem vetes sot jemi se jemi gjithë jurista, s'jam problem vetes. Le. Keni një lajm kamera agjenzia me gjyq policore po shikoj. Nuk e punë. Po më heq vetë ai. Do ta heqim. Po do ta heqim ne. Tani mund të kalosh këtej se na cënon drejtat tona kushtetuese, të lutem. Mirë, kalo pak këtej se më cënon drejtën të protestoj. E heq unë. Kalo. S'po të thot njëri gjë. Okej. Jo më lere, hiq edhe atë, mos e merr, pse e merr atë ti? Pse e merr atë, mo i ke merri atë. O merri atë, merri atë, merri. Dale ova, se s'është e jotja kjo, është e imja. Hapu, mirë, hapu pak. Një sekondë se duke shkel ligjin. Po djale. Po dale ova, lere ore kjo, s'është jotja. Po çrk. Ua, ç'është kjo mo? Po le mo ç'ke me çadrën ti, po kjo unë po e ç'a ke ti me çadrën? Cila është baza ligjore që dëshironi të merrni? Po çatur ka bon, on ka bën ndonjë vetë të dalë. Jo. Publika jeni këtu për të duluar publikun. Tani do futemi te ne aty pagat paketë. Jo, Jo.
Më thym probleme. Shtet që vret! Policia kundra babujt! Policia nuk në bron! Policia në bret! Po ju po gravoni, nuk ke drejt apo. Policia bret! Nuk në bron! E mere qatë. Hajde, mere, e more qatë. Dakor, siamo. Skaj, po jo më le tani. Hajde. Skaj. Le. Varci, varci, turpi zotit. Dilan në le se di unë. O sa tu? Dilan. Është drejtë qytetarit, është turp. Dini andej, le. Futu atje, le, futu atje. Shqetëso. Me kujdes, me qetë. Grupë dëmtojë të mega dhe... Ore, ka njerë së këto apo jo? Qa bojnë këtam? Ore, njeri, ka njerë së Jeta mori kështë qekë. Një sekundë përse veta, jo qunë. Ore, qa po bëndi? Lere, hapu, lere. Thaje më rëthaje, kom gjak, unë e thejti se me. Zalë se ke kap turë, strap. Dalë se qadrë. Varëm ke kap, kisha bërë. Po, këpute e kisha të rjenë të reciti. Fidash! Ta tërgoni një bazë një qovë! Tje, ko tope. Mori, ore. Vete dhe për gjemarë. O vla. Bëj pas, i ka ndej. Dilse. Ju merë vajza 3 që të se më shkon mua në video. 3 vajza. Dil me mua. O sa tu. Ma në donë, që përshma ma Rez, nuk i bëjnë dile. Dilte. Jo më qa ti kështë olla, qa po djekin ke shkina dhe Shqipëri rinë për 4 Bravo! Ju vjen zoro! Ke njarë të armatosur, të brisi njerës. Po e dine dhe këta që nuk e po jatë të detyrore, detyrore. Ore, ju du t'i të heqë kapelit dhe të bashkoni këtu, more! Ju të bashkoni me ne, more! Ju të kejtë dhe për ju, është dhe për ju! Jo protestar, ata roqë në taj të merë, është turpë. Ore, ka njerës të para se ti... O vlaj, ju që jeni më armë, largoni nga protesta. Ju që jeni më armë, largoni nga protesta. Ola, po këta I ka fut në mik policio, se nuk e kanë marrë me nuk ekziston meritokracia në këtë vend, ekziston vetëm Jenë plekte sisteme, helo! Helo! Ju vitë tu, bro, tu do lëvizim ka pyshet, nuk do lëvizim! Red komunist, bur komunist. Komunist I kesh. Mirë mikrofonat, I kapa të marrë. pritu. Se ka tipu mikrofon. Se ndra se këtyre që shqetëson, ju a vjetën jetën e flive tuaj. Se krimi rrugës që shqetëson ju. Ju a vrasën fije ditën e ja u qaj natën që shqetëson ju.
Jo, respektu të rrinë. Të ke ata? Të më live mua. Live jam. Prit, da e ta montojmë se. Hajde, qep unë i lartë, mos se shqipi makinat, lartë. Përshëndetje, sa po sot na u bashkuan vajza në këtë protest dhe sigurisht ne menduam që të vendosim çadra për vajzat. Erdhën forcat e policisë dhe në një mënyrë krejt barbare, shumë barbare, bën një sjellje e cila i shkon vetëm vendeve që janë në diktaturë. Ju e dini mirë se sa fort i ka mbrojt dhe sa shumë i dua unë punojës e policisë për shkak dhe të historikut familjar, por kjo nuk ka lidhje me policinë e shtetit. Brenda policisë së shtetit ka segmente banditësh të cilët janë thjesht militant politik dhe të cilët nuk kanë njerëzillëkun për të shpjeguar ligjin. Dau ka që nuk kanë konceptin e ligjit. Do duan të na ndërpresin ne drejtën tonë për të protestuar. Pse? Sepse po shohin që ne po rezistojmë, se e menduan që do ta linin për pak orë, ta dinë që do jemi këtu me javë. Edi Rama, ti do japësh dorëheqjen, se je kap në flagrancë për vjedhjen e parave të shqiptarve. Dhe nuk i prek dot njerëzit. Sigurisht që unë si drejtues si tyre, së pari kujdesem për shëndetin e tyre në këtë fazë, po dije që ti nuk na tremb dot. Dhe dije që përgjegjësinë e ke ti të drejtë për drejtë. Nuk ka shans të pengosh njerëz të lirë të mendojnë lirshëm. Nuk ta ka njeri borç, po me qënë se ti mendon se duke mos lejuar çadrat, se edhe skuth politik, se këtë bulevardin këtu, dikur e kanë blokuar të gjithin me çadër, po duke qënë se ti jenë pazar, se e skuth politik, nuk i hiqje. Të penguan ato çadrat e vogla aty, dhe unë të them që ne nuk do ikim dhe pa çadra. Dhe dash zoti, do bëjnë qindra njerëz këtu, ndoshta mira, dhe ne do t'i vëmë çadrat jo një, po qindra këtu. Dash zoti që njerëzit të reagojnë, dhe do t'i vëmë qindra. Sepse ju merrni vesh vetëm me numra. Dhe që ti jesh i qetë fare ti, nuk ja del dot me forcë Edi Rama. Se e në faj, ke 10 lekë të shqiptarve. Dua drejtësi.